Me tregu kush është Shëndriti në një variant tjetër jetësor. Po pra, unë jam falenderu gjatë gjithë jetës njerëzve që më kanë ngrit edhe më kanë ndihmu. Po ti je falenderu si një servil puna jote. Ti jam i bindur dhe një tane më. Unë nuk vi, unë nuk vi se 100 euro. Nëse Shëndrit Lumi fiton asnjë cent nuk e man për veti. Ta dish këta. O budalla, ik puno me djersë lash borxhet ere, se nuk e fiton Bigun e, të degjeneroj Shëndriti. S'ka gja. Të degjeneroj. Po! I marr vetë. Të degjeneroj Shëndriti, 8 me 2, kokën sa ta futi. Ta ban lojën Shëndriti ty. Hajde tash. Ta ban lojën Shëndriti me Brikenin. Hajde të degjeneroj. Shko të degjeneroj tash atë Rucin. 8 me 2, ta ka unë kokën, ta ka fut. Shko tash merre mi Rucin, shko merre mi Rucin. Shko merre tash mi Rucin. Edhe fërkoja shpinën. Fërkoja shpinën. Shko merre mi Rucin, fërkoja shpinën tash. Ke maru punë, ke ti Ruci, futuni me i thes e ne bëni atë lojën kështu me thes. Ke maru punë. Tash e shef si dalim. Të degjeneroj. E shef si dalim ne. Të degjeneroj. Ta futi kokën thes, klap. Çka shof? Çka shof? Çka shof? E shef si dalim ne. Çka shof? Çka shof? E shef si dalim. Ha, çka shof? Ja pra nga loja pra që doni me na heq ju. Ja pra nga loja, po thuje po fjalën, pra kot burr, masi thuja burr, thuje. Si jeni pra? A thuja burr? Si e burr? Po thuj, jo unë s'jam burr, e vërtet. Balli dhe vëmendje. Për ty nuk jam. Ne për ty muj më kanë kafsh, muj më kanë zvarranik, për ty gjithçka muj më kanë. Ish burr, ish idiot. Po. Ai është idiot. Loser. Loser. Jo, 1-2. Ai thotë, po pa dhe veglin, je burr sot, ai është aty kanë ngelë. Fol, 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 nëse je burr çete. Ku e di çfarë burrë? Si je ti burr, më flas me ty. Ku e di çfarë burrë ai shkret? Flas me ty, prej teje, prej teje. Me të aktivizoj fije se kam nevojë për shkarkim. Aha. Sa Du më.